mendoj që e para luanim kundër një kundërshtari që është i vështirë, luajmë futboll shumë të mirë. Shënimi i golit na bëri ndoshta të stepemi pak, pra ndoshta u kënaqëm me atë shënimin e golit, patjetër duhet të sulmonim të luanim. Pjesën e dytë, fillimin e pjesës së dytë patëm një rast për ta çuar rezultatin 2-0. Por patjetër që e rëndësishme në fund është rezultati dhe ne për fat të mirë arritëm ta marrim. Jo, unë mendoj që nuk duhet të ishte larguar Latif. Latif po bënte mirë, sidomos pjesën e dytë po ndihmonte ekipin. Hyrja e Bicit mendoj që na ndihmoi shumë, sidomos në luftën në ajër, pasi kundërshtari ishte shumë i fortë në luftën në ajër dhe me futjen e sulmuesit të dytë. Dhe rezultati ndoshta tregoi që edhe ndrimet edhe loja shkoi aty ku duhet. Po jam dakord që me merit jemi në këtë pozicion, por e kam thënë shumë herë, llogarit bëhen në fund. Patjetër që nëse ke vazhdimsi dhe pikë dhe fitore ndeshje pas ndeshje, normal që ashtu mund të vijë dhe dëshira dhe mendimi për të parë akoma më lart. Por synimi jon vazhdon të ngelet që të jemi në kupat e Evropës. Ja, un jam i kënaqur me kontingjentin, me gjithë lojtarët që kanë në dispozicion. Në qoftë se do të kemi mundësinë të afrojmë ndonjë lojtar që është mbi nivelin e këtyre që kemi, atëherë do të mundohemi ta sjellim. Nëse jo, atëherë un jam i kënaqur me kontingjentin që ka. Sigur, një humbje minimale do doja të mos tregoja futboll, po të fitoja këtë ndeshje, po megjithatë shkoi kështu, unë mendoj që kemi bërë një ndeshje të mirë. Duhet i kënaqemi vetëm këtij fakti, por na mungojnë pikë dhe mendoj që jemi në një pozitë jo të mirë, sado që jemi akoma aty ku ishim si pozicion, por ikin ndeshjet, ikin pikët dhe normalisht situata vështirësohet pa diskutim nga ndeshja në ndeshje. Sa i përket ndeshjes sot, më keni një pak mësi pak nga gjykimi? Shiko, nuk duhet merre me gjykimin, ka specialist për atë punë, normalisht kanë një gjykat do të thosha dhe ata, dikush i vlerëson dhe ata, pa diskutim, nuk mundem të merrem me ata absolutisht, ne duhet të shikojmë ku gabojmë ne, të përmirësojmë punën tonë, sepse ajo është shumë e rëndësishme, ku gabojmë në fazën defensive, po dhe në fazën ofensive, sepse nuk mund të pësojmë gol të tilë si shpësuan për një pa përqendrim do të thosha, dhe nuk mund të shpërdorojmë aq shumë gola sa aq shumë raste sa shpërdoruam mendoj në këtë ndeshje. Ki vëjtje për Sulmuesin Shkurtja se është një lojtar tipik të Sulmuesit? Absolutisht, nuk mundem të them vërejtje për Shkurtajin apo për dikë tjetër nga lojtarët, absolutisht e kjo pjesë. Unë mendoj që Shkurtaj po bën mirë, ka raste që shënon, ka raste që nuk shënon, nuk diskutohet, jo gjithë Sulmuesat ose Sulmuesat shënojnë çdo ndeshje. Mendoj që është rritur goxha nga ndeshja në ndeshje, na duhet jashtëzakonisht shumë nevoja puna e tij dhe mendoj që këtë ndeshje ishte pa fat dhe shpresoj që ndeshjen tjetër të jetë më me fat dhe të jetë më konkret para portës për të çënuar. Ke nevojë për ndryshimin e mercatit në janarit? Shiko, duhet të vazhdojmë, kemi akoma dhe katër ndeshje, katër javë, kështu që normalisht do shikojmë javët tona. Unë kam një grup shumë të mirë, mendoj ju e pas dhe sot, është një skuadër kompakte, solide, me djemë shumë të mirë, me lojtarë, me cilësi, pa diskutim dhe kjo. Kështu që do të përfundojmë këto ndeshje, katër ndeshje dhe mendoj, pastaj do të bëjmë analizën dhe do të flasim më tutje për objektivat edhe për merkaton. Faleminderit. Faleminderit juve.